Eksperti amerikan për politikën dhe çështjet e Ballkanit në Universitetin e Nju Jorkut, Alon Ben-Meir, e ka quajtur shumë domethënës kalimin e fazës së parë të Kosovës për anëtarësimin në Këshillin e Evropës. Ai ka thënë se pavarësisht kërcënimeve të presidentit të Serbisë Aleksandar Vuçiq, ato nuk patën asnjë pasojë. Megjithatë, profesori ka kërkuar nga Bashkimi Evropian që të ketë parasysh refuzimin e Vuçiqit për anëtarësimin në Kosovës në organizata ndërkombëtare përkundër zotimit nga Marrëveshja e Ohrit. Pavarësisht hapsenimeve të Ukrainës, Bosnjës, Greqisë, Moldavisë dhe Slovakisë, pranimi i Kosovës në Këshillin e Evropës është shumë domethënës. Edhe pse presidenti serbis tha të martën me 25 prill se do të ketë ndryshime të thella dhe thelbësore në politikën e jashtme, pasi Këshilli i Evropës votoi në favor të anëtarësimit të Kosovës. Kërcënimet e tij nuk kanë asnjë pasojë. Ai deklaroi qartë se pas Marrëveshjes së Ohrit se nuk do të kundërshtojë anëtarësimin e Kosovës në asnjë organizatë ndërkombëtare. Por jo, qytetërisht ai refuzoi. BE-ja duhet ta marrë këtë konsideratë plot, është shprehur Ben-Meir.